Përshëndetje. A janë ata që kërkojnë pushtet të prekur nga një problem psikik? Pse disa individ sakrifikojnë gjithçka për të qëndruar në maj dhe kur kjo do të thotë të shkatërrojnë vendin që ata drejtojnë? E para, pushteti nuk është thjesht funksion, është ndjenjë. Në sipërfaqe, pushteti duket si një përgjegjësi, por në realitet është një ndjenjë e thellë kontrolli dhe ndikimi. Kur një njeri fiton pushtet, ndodhin ndryshime në trurin e tij. Rritet dopamina, hormoni i shpërblimit. Ulet ndjeshmëria ndaj emocioneve të tjerëve. Forcohet ndjenja e përgjithësisë dhe e domosdoshmërisë. Pra, pushteti është një përvojë e vdekshme dhe jo të gjithë arrin ta përballojnë pa humbur ekuilibrin mendor ose moral. E dyta është triada e errët dhe njerëzit që kërkojnë pushtet. Psikologët kanë identifikuar 3 tipare që shfaqen shpesh tek individët që ndjekin pushtetin me çdo kusht. Edhe kjo quhet triada e errët e personalitetit. E para është narcizmi, nevoja për të ndjerë i admiruar dhe më i rëndësishëm se të tjerët. Makiavelizmi, prirja për të manipuluar njerëzit për interesa personale. Psikopatia, mungesa e ndjeshmërisë, pendesës dhe ndërgjegjes. Njerëzit me këto tipare mund të jenë shumë tërheqës në publik, flasin me vetbesim, premtojnë shumë, duken të fortë, por pas kësaj fasade, ata mund të jenë të rrezikshëm për mirëqenien kolektive. E treta, pse kërkojnë pushtet me çdo kusht? Sepse për ta pushteti nuk është mjet, është qëllim dhe shpesh ai kompenson boshllëqjet e brendshme, mungesë vlerësimi në fëmijëri, dëshirë për kontroll, frikë nga ndjenja e pavlefshmërisë, nevojë për ndikim të jashtëm, egocentrizëm i rritur, bindja se vetëm unë mund ta shpëtoj vendin. Adolf Hitler, i rritur në një familje autoritare, me një baba që e përçmonte, zhvilloi një ego të thyer dhe të frikshme. Pasi mori pushtetin, e ndërtoi identitetin e tij përreth rolit të shpëtimtarit të Gjermanisë. Ai nuk mund të pranonte dështim, dhe kjo e çoi në luftra, genocid dhe vetë shkatrim. Stalini kaloi një fëmijëri të dhunshme me një nënë dominuese dhe me një baba abuziv. Pas ardhjes në pushtet, zhvilloi një paranojë të thellë. Ai besonte se të gjithë donin t'ia merrnin postin dhe vrau mira, përfshirë dhe bashkëpunëtorët më të afërt. Në të dyja rastet, pushteti nuk është një rol, është një mjet për të mbrojtur egon. E pesta, po njerëzit që nuk duan pushtet, pse e shmangin? Këtu lind një kontrast i rëndësishëm. Njerëzit më të ndershëm, më të reflektuar, me etikë shpesh nuk kërkojnë pushtet, sepse nuk duan konfliktin, janë të vetëdijshëm për përgjegjësinë që sjell pushteti, kanë frikë të mos korruptohen, janë më të përulur. Ironia është se shpesh më të mirët për të udhëhequr nuk udhëheqin. Edhe më të rrezikshmit duan të jenë në krye. E gjashta është njeriu i prirur të shmangë lodhjen dhe të zgjedh rrugën më të shkurtër? Po, nga ana biologjike po. Truri i njeriu është i programuar për të kursyer energji, të shmangë dhimbjen dhe të kërkojë kënaqësi. Kjo është arsye pse shumë njerëz shmangin përballjen, ndjekin liderët karizmatik pa pyetur shumë, dëgjojnë premtime të bukura, edhe kur janë të reme. Por kjo nuk është përtatësi morale. Është një strategji e lashtë mbijetese e ndërtuar mbi atë që ne e quajmë evolucion. E shtata, a janë të gjithë politikanët sëmurë për pushtet? Jo. Ka njerëz që hyjnë në politikë me ideale të qarta, me dëshirë për të kontribuar, me etikë dhe vizion. Por në sistemet të dobta, pushteti bëhet rrugë
për pasurim personal. Njerëzit e ndershëm zëvendësohen nga ata më agresivët. Sistemi shpërblen jo kompetencën, por manipulimin. Në këto kushte, pushteti tërheq më shumë ata që janë gati të sakrifikojnë etikën për egon. E teta, si duhet të reagojmë si shoqëri? Të mos idealizojmë figura politike, askush nuk është pëtimtar. Të mësojmë psikologji dhe edukim qytetar për të dalluar manipulimin. Të ndërtojmë institucione të forta që kufizojnë pushtetin dhe mbikëqyrjen e sjelljeve. Të rrisim lider të vetëdijshëm që shohin pushtetin si shërbim, jo si privilegj. Si përfundim do të thosha se pushteti është dhe si një pasqyrë e brendshme. Pushteti nuk i ndryshon njerëzit, ai i zbulon ata. Nëse një njeri e kërkon pushtetin për të kontribuar, do të sillet me përgjegjësi. Por nëse e kërkon për të ndërtuar egon e vet, do të sundoj me frikë dhe manipulim. Dëshira për pushtet nuk është sëmundje më vete, por kur kombinohet me boshllëqe emocionale, trauma dhe narcisizëm të fshehur, ajo mund të bëhet një rrezik për të gjithë. Prandaj, si shoqëri, kemi përgjegjësinë të mos u japim kuror atyre që kanë nevojë për trajtim. Miq, këtë do të thosha në këtë video. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Nëse doni mund të bëni dhe komentet tuaja. Por për një gjë do ju lutesha të bëni subscribe në kanalin tim për të marrë video që e therr pas here. Dhe deri në videon tjetër, miru takofsh.